duket e pabesueshme, por është e vërtet. Kryeministri i Shqipërisë në datën 22 dhjetor 2022 i dha popullit si harikjin e madh se qeveria e tij me parët të taksapaguesve shqiptar do t'i ngrejë një busht ish kryeministrit grek Konstantin Miçotakis në territorin shqiptar të quajtur Derviçan. Vendimi pa taksi grekin, e cila askund, madje as në katundin e lindjes nuk i ka ngritur busht ish kryeministrit grek. Miçotakis plak nuk ka asnjë minimum merite për marrëdhënie dypalëshe. Merite e tij vetme është se ishte nipi i kryeministrit famkeq grek Eleftheros Venizelos, urdhërues i dhunimit të 10 tramira shqiptarëve në jugun e Shqipërisë në 1914 dhe shpiksi ashtu quajtur ose autonomie Vorjo Epiri. Në linjën e tij vazhdoi nipi kryeministër Konstantin Miçotakis. Për të hapur sytë sa do pak bashkëdetarëve të mi të fjetur, po sjell portretin e ish kryeministrit grek Konstantin Miçotakis, këtu e 30 vjet më parë, do me thënë në vitin 1993. Dëgjojeni çfarë ka ndodhur. Në qartje diplomatike në Tiranë dhe në Bruxelles, ishte e madhe ndjenja e lehtësimit pas hapave diplomatike dialogu të ndërmarra nga Shqipëria në adres të Greqisë. Por akoma më i madh ishte zhgënjimi i tyre nga bateritë mesjetare që u shtuan nga Athina. Nëpërmjet deklaratave luftëndjellëse të kryeministrit grek Konstantin Miçotakis, që në Athinë po kërkojnë dhe krijojnë me qëllim tensione në marrëdhëniet me Shqipërinë dhe në jugun e Ballkanit, kjo nuk ka asnjë dyshim për diplomatët dhe analistët serioz që ndjekin Ballkanin. Pyetja shtrohet të se ku do të dalë Greqia me këto provokime që po i bën tashmë hapur Shqipërisë, Evropës shëbas. 14 korrik 1993, kryeministri i Greqisë, i cili takte muaj të ngatroi me datën e vitit, lëshoi një nga ultimatumet më absurde në historinë e luftës e të paqes bashkë. Kryeministri i një shteti fqinj në mes të ditës dhe në prag të shekullit 21, del në mes të Athinës dhe shpall të drejtat e sundimit të Shqipërisë nga Greqia. Edhe kësaj radhe nuk lëshoi vetëm një apo dy teza, por skicoi qartë një plan total të aneksimit të Shqipërisë, që fillon nga historia, vazhdon me kufit dhe politik në mbaron me jetën shpirtërore dhe them. Kryeministri i Greqisë shpall hapur platformën e vjetër shoviniste të Athinës kundër Shqipërisë, duke avancuar atë me teza të reja akoma më të rrezikshme. Iluzioni vjetër se Greqia i udhëheqësve grek se duke avancuar sa më shumë në rivendikimet dhe pretendimet në Shqipërisë, do ta bëjnë atë që të trembet, e futin lakun e vetë edhe Miçotakisin, i cili doli vetë personalisht në këtë rol samuraj, duke i lehtësuar punën spjeguese atyre që formuloi dhe kuptojnë politikën e jashtme në Tiranë. Se vdiq zyrtarisht slogani filogrek i sofolazrave të vjetër e të rinj për qartje të caktuara shoviniste në Athinë. Ne do t'ja falim lapsusin kryeministrit të Burundit, që të ngatronte ditën e pavarësisë së Shqipërisë, por kryeministrit i një shteti fqinj që ka një moshë kur njeriu respektohet, pavarësisht nga kultura, dieta apo posti, ngatrimi i datave paraqet një ambicie dhe politikë të caktuar ndaj fqinjit. Pse Miçotakis na caktoi vitin 1913? Së pari do të thotë se kryeministri i shtetit fqinj, me cilin kemi marrëdhënie diplomatike që në kohën e diktaturës së kolonelëve të zi në Athinë dhe kolonelëve të kuq në Tiranë, nuk një dhe nuk pranon jo vetëm datën, por as pavarësinë e shtetit shqiptar. Sepse 1913 është viti kur qytetet dhe fshatrat shqiptare, që nga Janina e deri në përmet, nga Saranda ngjirin e Artës, ishin pushtuara nga trupat greke, të cilat sakatuan burra, gra, fëmijë, dhunuan pleq shqiptar. Pra, kryeministri i shtetit fqinj kërkon të ligjëroj situatën, kur Shqipëria dhe gjithë tokat e saj ndodheshin në sundimin grek. Dhe pas këtyre provokacioneve historiko-politike, kryeministri grek lëshon njëri pas tjetrit kërcënime, kërkesat arrogante dhe programin e tutelës greke mbi Shqipërinë. Ai e shpall jugun e Shqipërisë tok greke dhe natyrisht e shoqëron me rivendikimin për Katës dhe thërret më kot në ndime dhe Homerin. Për Homerin dhe gjithë mendimtarët e mëdhej të Greqisë antike, Epiri nuk ka qenë kur Helen dhe shkruesi të fjalimeve të kryeministrit grek do të bënin mirë të lexonin edhe një herë Tukiditin, Herodotin, Strabonin. Përse kryeministri zgjodhi të flasë me gjuhën e programeve fashiste Vorjo Epirote? Kjo është punë e tij, por ne kemi drejtën të kujtojmë atij që drejton qeverinë greke se tokat shqiptare në veri dhe në jug janë të Shqipërisë.
edhe nëse ata pranuan bujqërit grek në fillim të shekullit kaluar për të punuar në tokat e pronarve shqiptar, kjo ishte shenjë shpirt madhësis, do të thonin disa letrar, ose gabimit historik do të thonin disa analist. Me kja i, ki pretendon këto toka shqiptare është kryeministri në shteti fqinj dhe natyrisht, nuk e kapin do të ligjet shqiptare. Ne kemi drejtën të kujtojmë se tokat e Shqipërisë nuk do t'i prekin kur ma ata. Kjetojmë me nostalgjinë e kriminelve balkanik të vitit 1913 dhe 1914. Për herë të parë në mënyrë publike, kryeministri Miçotakis paraqet një nga pikat bazë të programit aneksionist grek kundër Shqipërisë, atë të kolonizimit të vendit tonë, e kryesisht të jugut me kolonë grek, me i paturpsi paparë. Edhe për një politikan apo prift province, a i kërkoj kjeveri shqiptare këtë lejoj kolonizimin e jugut të Shqipëris, edhe dhe vendos atje 10 mira grek në ta shtu kjuojtur në vorjo e pjerë. Miçotakis shpik historira ta shtu kjuojtur dhe dëbime masive të grekve që nga viti 1924 dhe gjatë gjithë regjimit të Verozës. Kjo bëhet për të buluar dëbimet masive të dhunshme të 200.000 qambe nga tokat e tyre në veri të shtetit grek. Pas luftës dytë botërore. Kjo është kaq e vërtet sa dhe në konferencë shtypim 14 korrika ju detyruar të pranoj tërthorazi se kjo popullsi është dëbuar, duke lëshuar shpifjet për sërit padenja për një burë shteti, se kanë bashkëpunuar me nazistët. Çdo të thoshte Miçotakis për Grekinë e kohës së metaksaj, pra të pjesë të popullit grek që bashkëpunoi hapur me nazizmin gjatë luftës dytë botërore. Por çdo të thoshte edhe për vetë popullin gjerman. Gjatë periudës e Enver Hoxhës nuk ka pasur kur dëbime masive, sepse nuk mund të ketë dëbime masive me një mas prej 20-30.000 emigrantësh grek, si që janë minoritarët në jug. Nuk ka pasur kur dëbime masive, sepse politika e Enver Hoxhës ndaj minoritetit ka qenë trajtimi më i mirë se vetë popullit shqiptar. Prallat apo ëndrat e dëbimeve i duhet Miçotakisit të kërkoj sjellje në Shqipëri të 10 mira grekve dhe t'i vendos ata në tokat shqiptare. Kjo është e padijuar në historinë moderne të marrëdhënieve midis vendeve evropiane, por kryeministri i Greqisë bëri mirë që e tha, sepse i bëri të njohur publikut ballkanas dhe evropian, atë që ne e dinim prej kohësh, planet e kolonizimit të Shqipërisë nga Grekia. Por zoti Miçotakis dhe priftrinjtë e tjerë të politikës greke le të vazhdojnë të shohin ëndra në diell. Ne mund të asigurojmë se shqiptarët e sotshëm nuk do të bëjnë kurrë gabimin historik të gjyshërve tyre të shekullit kaluar. Shqipëria dhe populli shqiptar kanë të qetë ndërgjegjen historike dhe jo me njolla gjaku e grabitje trojësh e popujsh si fqinjë tanë. Me këtë ndërgjegje të qetë historike dhe me sigurinë që na jep ekzistenca mira vjeçare në këto troje, ne kemi zërin dhe të drejtën t'i themi kryeministrit grek, merreni mbrapsht ultimatumin zoti Miçotakis. Dhe pikërisht këti shovinisti grek duhet i ngrihet një përmendore në derviçan të Gjirokastrës. Ishte analize e diplomatit Shaban Murati, të cilës ju referova, publikuar në gazetën Dita.pk. Faleminderit.